Na kanë treguar qysh prej ditës së parë e kanë theksuar kur unë vajta në Budapest vullnetin për të ndihmuar për përcjelljen e dijeve që Hungaria ka përftuar gjatë procesit të vet të afrimit dhe më pas të antarësimit në Bashkimin Evropian. Kësaj jam shumë mirënjohës miku im i dashur Peter edhe për këtë angazhim të fundit të Akademisë huaj të shkëlqyer të Ministrisë Jashtme për t'u vënë në shërbim të rritjes të aftësive e nivelit të kapaciteteve tona negociuese. Nuk duhet marrë më shumë kohë. Më lini ta përmbyll duke shprehur bindjen se çdo sukses që Shqipëria arrin në procesin e integrimit në BE duhet të shihet po kështu si një hap tjetër përpara për të gjithë rajonin. Edhe një herë, më shumë se kur, BE-ja ka nevojë për Ballkanin Perëndimor, po aq sa Ballkani Perëndimor ka nevojë për BE-n. Duke treguar rrugën drejt BE-s, duke qëndruar fort vlerave parimeve të tij është një shprehje mjaft e gjallë e këtij angazhimi. Dhe vendet tona mund të kenë mjaft dallime dhe të jenë faza të ndryshme të procesit, por një gjë është e njëjtë kudo. Dëshira për të qenë pjesë e këtij bashkimi, që është projekti më i suksesshëm i paqes dhe zhvillimit që ka krijuar njerëzimi. Për Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme. Nuk ka vend tjetër e nuk ka rrugë tjetër pos së ardhmes son në BE, vendit ton brenda BE-s dhe rrugës së BE-s. Faleminderit. Faleminderit shumë, Kryeministër, Komisioner Varhelje, fjala është për ju. Faleminderit shumë. I dashur Kryeministër, i nderuar Ministres Jarto, të dashur miq, mendoj që po kremtoni një vendim mjaft rëndësishëm sot, sepse ndërsa jargoni i procesit duket shumë teknik që hapëm grup kapitullin e parë të negociatave, por kjo nën kupton që tashmë është qelur rruga për bisedimet thelbësore, çka nën kupton që tashmë do të negociojmë kushtet në të cilat Shqipëria do të jetë anëtare e Bashkimit Evropian. Kjo është ajo çfarë po ndodh sot. Doja po kështu që të falenderoja presidencën hungareze që ka nisur punën duke e vendosur zgjerimin jo vetëm si përparësi politike, por po kështu duke i kushtuar përpjekje të jashtëzakonshme për të nxitur e përshtyr përpara procesin institucional, çka nën kupton që të merren e të gjithë vendimet e nevojshme të zhvillohen të gjitha takimet e duhura për të ecur përpara edhe drejt përmbylljes së bisedimeve të antarësimit. Është e pa diskutueshme tashmë, mendoj, për BE-n dhe për udhëheqësit e saj që zgjerimi është mes tri përparësive kryesore. Është mes këtyre tri përparësive sepse pas zgjerimin, Europa nuk mund të bëhet më e fortë. Na duhet zgjerimi që Bashkimi Evropian të bëhet më i fortë. Krahasuar me pikën nga e nisëm në 2019 kemi bërë një rrugë të gjatë përpara. Më kujtohet shumë mirë dita e parë në detyrë kur mu desh të telefonoja kryeministrin Rama në mëngjes herët sepse ishim përballur me një tërmet shkatërrues. Tërmet me shkallë Richter 6.4. Ndërhym menjëherë në përpjekje për të ndihmuar dhe mendoj që kjo formësoi edhe pjesën tjetër të mandatit. E jo vetëm i dha formë mandatit, por solli po kështu edhe një qasje të re. Sepse ajo çfarë trashëgova nga Komisioni Juncker dhe kryeministri e përmendi tashmë, ishte më shumë një skenë si një makinë për plasur se sa një portofol. Kishim tri përpjekje të dështuara për të arritur marrëveshje për nisjen e bisedimeve për antarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo ishte pika nga më duhet ta filloja. Dhe në thelb
u desh që politika e zgjerimit të ngrihej më së pari në këmbë dhe pastaj të merreshim me integrimin e mirëfillt, që do të thotë të dinim se si do të arrinim ekonomi të ngjashme, shoqëri të ngjashme në Ballkanin Perëndimor edhe përpara se sa të ndodhë antarësimi, dhe kjo u bë përmes planit ekonomik të investimeve. E para ishte të hartonim një metodologji të re dhe pastaj i treti është edhe plani i rritjes, që tashmë po e përshpejton zgjerimin. Dhe për të bërë të mundur që në fund të mandatit të komisionit të ardhshëm ne të mund të shohim kryeministrin Rama që të emëroj edhe komisionerin e parë, apo t'ja propozimin e vetë për komisionerin e parë në komision. Kur diskutoja me kryeministrin planet e mia dhe i thosha që mendoj se mund bëj maksimumin, ai më shihte, nuk e njihnim njëri tjetrin, por më shihte, si ta them, me një nivel modest, pikpyetjeje, nëse kjo do të ishte e mundur. Dhe është e mundur sepse Shqipëria ndërmori një qasje të re. Kur vjen fjala për t'i bërë gjërat, dhe kjo qasje e re do të thotë të mos druhet të bëj gjithçka është e nevojshme përfshirje edhe në terren. Në qoftë se do të marrim disa shembuj, kishim në 2020 shqetësime mjaft të mëdha sa i takon krimit të organizuar, sa i takon korrupsionit, sa i takon sistemit gjyqësor. Dhe ne vërtet u futëm shumë thellë me kryeministrin dhe ai është angazhuar e ka realizuar to duke ndërmarrë veprime së bashku me shtetet anëtare, duke ndërtuar besimin copës pas cope, tull pas tulle, dhe mendoj që ishte një element thelbësor në suksesin që vendi ka akumuluar tashmë. Po të hedhësh syt pas të shohës ku jemi tani, kaluam Covidin, na u desh të dërgonin vaksinat, u mor një vendim i madh që në 2020 për të nisur negociatat, pastaj u përballëm me një tjetër problem që nuk ishte as pak lidhje me Shqipërinë, por në 2022-shin patëm konferencën e parë ndërqeveritare me Shqipërinë, që kanë kuptonte që bisedimet e antarësimit nisën. Krah kësaj nisëm po kështu të ndërtonim Europën në Shqipëri. Kemi trajtuar çështje të cilat mendoj se kanë qenë problem prej njësër dekadash, pasi i Vlorës që e përuruam. Tashmë keni Kolegjin e Europës në Shqipëri, i pari në Ballkanin Perëndimor, dhe mund të vazhdoj lista shumë e gjatë. Dhe kjo ka ndodhur sepse Shqipëria kur nuk është stepur të bëj çdo gjë të nevojshme në rrugtimin e saj drejt BE-s. Dhe shpresoj që kjo të vazhdojë, sepse nëse kjo vazhdon, kjo nuk kupton që me të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund ta përgatit veten për të bërë antare në fund të mandatit ardhshëm. Por kjo nuk kupton që në terren po kështu duhet të zbatojmë planin ekonomik të investimeve. Kështu kemi lajme të mira, jemi në nivelin e 60% të zbatimit. Mendoj që ndoshta është pjesa më e suksesshme e të gjithë pjesës buxhetit të BE-s. 60% vetëm deri tani. Çka nuk kupton se jo vetëm që kemi arritur sukses sa i takon zbatimit, por kjo nuk kupton edhe që efektivisht programi është edhe mbi atë çfarë duhet. Kemi në fakt 7 miliard për nevoja investime që mund të nxisin edhe 20 miliardësh tjetër investime në rajon, investime në ekonomi, jo investime në përgjithësi, investime që do të krijojnë një ekonomi të re dhe një shoqëri të re në Ballkanin Perëndimor.
qoftë tek ndërritshmëria, energjia, mjedisi, qoftë trajtimi i mbetjeve apo ujrave të ndotura. Në të gjitha aspektet e jetës së përditshme, Europa, Bashkimi Evropian, po e përshpejton ritmin dhe ndërkohë pret që ju të ndërmerrni reformat e nevojshme që ju të bëheni antar. Kryeministër, keni tashmë gjithçka në dispozicionin tuaj, ndaj shpresoj që kur të vi koha që të kem ikur, ju do të përshpejtoni edhe më shumë punën që unë e di. Ju e keni kaq shumë për zemër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë komisioner, tashmë do të marrim pyetjet tuaja. Ta nisim së pari me kolegët këtu në sallë. Ju lutem. Mirë, faleminderit shumë për durimin gjithashtu. Jam Rosi Burchard nga Deutsche Welle. Kryeministër, pyetja e parë për një tipar më të gjerë të Europës. Ju keni një marrëveshje jo me Italinë për përpunimin e imigrantëve, duket se ka frymzuar vende të tjera të BE-s. E di që udhëheqësit e BE-s kanë prirjen të diskutojnë për të tilla marrëveshje më të ngjashme kur të takojnë javën tjetër. A ju u është afruar në një vend tjetër te ju për një gjë të tillë dhe çfarë do t'u thoni atyre skeptikëve që thonë që ju po bëni punën e pisët të BE-s? Ministrit jashtëm, shumë analistë thonë që mënyra e vetme që BE-ja të zgjerohet në mënyrë të besueshme është të heqë votën unanime, po kështu të shmang bllokimet e votave në blok. A ka konsideruar ndonjëherë Hungaria që të heqë dorë nga vetoja e saj? Komisioner, jam interesuar për mendimet tuaja se çfarë duhet të bëjë BE-ja për detyrat e veta të shtëpisë apo reformat e veta në mënyrë që të jetë në gjendje të zgjerohet, të rritet dhe të pranojë antar të rinj në klub. Faleminderit shumë. Faleminderit për pyetjen. Faleminderit për pyetjen, e kam shpjeguar gjatë për gazetar të panumërt, sipas standardeve të mia, në Berlin dje. Për arsyen se Shqipëria e ka bërë këtë marrëveshje dhe se si e shohim ne këtë dukuri. Edhe një herë, pikë së pari, po, na është kërkuar nga të tjerë dhe kemi thënë jo. Së dyti, gjithkush duhet të kuptojë se marrëdhënia jonë me Italinë është mjaft e veçantë dhe shkon pas mijëra vjet, por po kështu shkon pas në kohë me një volum, shumë volume, do me thënë se ndërveprimi gjatë më shumë se 30 viteve të fundit, që shprej se dolëm nga gropa e ferrit e regjimit më mizor komunist në Evropë, kur u larguam me qindra mira nga brigjet tona dhe Italia hapi krahët për ne, apo kur Italia erdhi të na shpëtonte nga një katastrofë e mundshme financiare pas rënies së skemave piramidale. E duke ardhur te ditët e tërmetit që komisioneri Varhelyi i përmendi me të drejtë si fillesë e rindërtimit ton të kësaj marrëdhënieje, kur pjesëtarët e ndërhyrjes shpejt italiane ishin të parët që erdhen e që rrezikuan jetën e tyre për të shpëtuar jetët e atyre shqiptarëve në rronoja. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Dhe në qoftë se
kjo për Italinë ka qenë punë e pista, atëherë na duhet të reciprokojmë. Së treti, mos harroni, ne nuk jemi vend i BE-s, ne jemi vend europian. Dhe kjo nuk është një certifikat që e kemi marrë në Bruksel, apo që mund të na merret nga Brukseli. Kësaj gjeografia jon flet shumë për atë çfarë kemi bërë me Italinë. Dhe po, në qoftë se ka ndonjë gjë për t'u përpunuar, për t'u zhvilluar mbi këtë model, duhet jetë në shkallët e epërmet apo nivelet e epërmet Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor. Dhe kjo është një arsye tjetër, kjo dukuri, për të kuptuar pse Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor duhet të qëndrojnë pranë e të punojnë afër me njëri tjetrin. Dukuria e migracionit nuk është diçka që mund ta zgjidhësh një copë këtu e një copë atje, por si e tërë e duke garantuar një qasje gjithësore të tërë Bashkimit Evropian ndaj këtij fenomeni. Sepse një gjë është të luftosh migracionin e paligjshëm dhe një gjë tjetër është të garantosh migracion të rregullt. Dhe Evropës i duhet t'i bëjë të dyja këto. Në fund të kësaj përgjigjeje time paksa të gjatë, ndoshta, por për respektin tuaj të pranishëm këtu dhe që po ndiqni këtë moment historik për Shqipërinë, do të thoja që jemi shumë të prirur të bëjmë çdo gjë që është e nevojshme për të qenë një shtet antar krenar i BE-s. Ne e dim, jemi të vetëdijshëm për madhësinë e peshën tonë, edhe pse jam nga më të gjatët mes kryeministrave, kjo nuk më shpërqendron nga fakti që përfaqësoj një nga vendet më të vogla. E di që ndonjëherë për më të voglin ka një punë të madhe për të bërë, po nuk është menu. Kur hyn në një familje të madhe, nuk mund të zgjedhësh vetëm ëmbëlsirat dhe ushqimin e shijshëm. Ndonjëherë të duhet të marrësh edhe gjëra të tjera që janë në menu, e ndoshta që nuk janë kaq të shijshme, por duhet ta bësh. Duhet ta bësh. Kjo është mënyra si e shohim angazhimin ton ndaj kësaj familjeje, të qenit besnik deri në fund. Dhe në fakt, ua kam thënë edhe shteteve anëtare. Bashkimi Evropian kur nuk do të ketë një antar më besnik se Shqipëria. E kemi dëshmuar gjatë historisë sonë, ne jemi shumë besnik ndaj perandorive. Faleminderit shumë. Për ta thënë thjesht, mendoj që heqja dorë nga kushti i unanimitetit do të çonte në shkatrimin e Bashkimit Evropian. Do t'ja u them pse, sepse në rast se unanimiteti do të eliminohej, do të ndikonte, do t'ulte rolin e vendeve të mesme dhe të vogla, sepse në rast mos nevoje për unanimitet, do t'ishin të mëdhenj që do të vendosnin për çështje të rëndësishme. Kështu që puna e vendeve të mesme të vogla do t'jetë vetëm të thonë po, we, yes, e kështu me radhë. Po nuk është kjo mënyra se si duhet trajtuar një vend. Nuk është rastësore pse funksionimi i Bashkimit Evropian është mbështetur në traktate, në metodologji, pjesë e cilave kërkojnë unanimitet kur merren vendime për çështje të rëndësishme. Më duhet po kështu të them se ato vende anëtare, të cilat e përmendin unanimitetin si pengesë të zgjerimit, në thelb thjesht po kërkojnë justifikime. Për të thënë pse nuk janë entuziast për zgjerimin, sepse më besoni, në qoftë se do të më duhet të emërtoj hapësirën ku hipokrizia
apo fushën ku hipokrizia është në krye në BE, atëherë zgjerimi do të ishte një prej tyre. Sepse tjetër flasin kolegët e mi përpara audiencës, tjetër midis tyre. Dhe për fat të keq më duhet të them që disa prej tyre nuk thonë të njëjtën gjë pas dyrave të mbyllura e përpara. Pra ne po përpiqemi që ata që thonë diçka ndryshe mbas dere të thonë në fund të ditës të njëjtën gjë, si të gjithë. Për mënyrën se si BE-ja duhet të reformohet për të mirëpritur anëtar të rinj. Mendoj që Komisioni ka qenë mjaft i qartë për faktin se konfigurimi aktual institucional i traktateve është përsosmërisht në gjendje të mirëpres anëtar të rinj. Vazhdoj të besoj që është kështu. Ne e shohim zgjerimin dhe reformat e brendshme si diskutime paralele. Dhe më e mira është që t'i ruajmë kështu, paralele. Në të kundërt, do të bëhet i gjithë një proces ku jemi në kërkim të shpirtit, si thonë. Kjo është njëra prej gjërave. Një tjetër gjë është që kemi një mundësi unike përpara nesh. Dhe kjo është arsyeja pse kam këmbgulur kaq shumë për pranimin e anëtarëve të rinj në fund mandatit të ardhshëm. Po ta shihni kalendarin, presupozohet që të krijojmë një MFF të re nga 2027. Këtu e shoh se duhen bërë ndryshimet më të mëdha për të qenë në gjendje që të mirëpresim anëtarë të rinj. Pra, kur të krijohet, kjo MFF e re duhet të ketë hapësirë për këtë dhe ky është një tregues i ri për të parë nëse BE-ja do të mirëpresë anëtar të rinj fund mandatit tjetër. Faleminderit, pyetja tjetër. Denata Shkodrani, Albanian Public Television. Denata Shkodrani, Televizioni Publik Shqiptar. Kjo është një të rëndësishme për Shqipërinë. Urime, Kryeminist Rama. Dua të di çfarë hapash do të ndërmerrni për ta përfunduar këtë proces përpara 2030-s. Faleminderit. Faleminderit. Është synimi ynë ta përmbyllim këtë proces brenda kësaj dekade dhe të jemi gati të trokasim në dyert e Këshillit Evropian si shtet antar. Kjo sigurisht është shumë ambicioze. Do të kërkoj një volum të jashtëzakonshëm pune. Kemi punuar shumë pranë me Komisionin dhe kemi ngritur, kemi hartuar së bashku një udhërrëfyes, edhe një herë mjaft ambicioz. Kemi një plan. Dhe po kështu mbështetemi te miqtë dhe partnerët tanë për të na ndihmuar të arrijmë këtë gjë. Dhe kur them të na ndihmojnë, kjo është dy kahshe, jo vetëm politikisht, ku për fat të mirë kemi mbështetje mjaft të madhe, por edhe teknikisht, ku kemi nevojë për dije, kemi nevojë për mbështetjen e trurit. Duke bërë të gjitha këto, jam shumë besim plot që për sa na takon, ne do të përmbushim të gjitha standardet apo piketat e ndërmjetme. Një koncept që hyri sot në jetën time dhe do të më persekutoj për pjesën tjetër të kësaj dekade. Derisa do të vim këtu dhe me shpresë do të dëgjojmë që kemi përmbushur këto standardet të ndërmjetme. Dhe pastaj, natyrisht, ka të bëjmë me vendimarrjen politike, por deri atëherë, çfarë është e rëndësishme për ne është ta bëjmë Shqipërinë si një vend antar në mënyrën se si funksionon, në mënyrën se si i bën gjërat, në mënyrën e të qenit. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, sepse nuk duam që Shqipëria të largohet, të marrë çantat dhe të vinë në Bruksel. Duam që Bashkimi Evropian të jetë në Shqipëri.
Nëse I keni kushtuar vëmendje asaj çfarë tha komisioneri Varhelyi, ai përmendi diçka që në fakt është motoja jonë. Ai tha, në Shqipëri kemi nisur të ndërtojmë Europën. Dhe është pikërisht kjo është ajo që duam të përfundojmë, të ndërtojmë Europën në Shqipëri. Pyetja tjetër, Zoatan, lutem. Mirëmëngjesi, unë jam Zotan Buki nga televizioni Hungarisë për gëzime, kryeministër Rama për këtë hap të madh. Javën e kaluar në Strasburg, kryeministri Viktor Orban u shpreh se pa Serbinë, integrimi i Ballkanit Perëndimor nuk është I mundur. Ministër Siarto, si e shihni gjatë presidencës hungareze shanset për të arritur gur të mëtejshëm kilometrik nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor për të çelur disa kapituj të tjerë me ta. Faleminderit shumë. Faleminderit siç e thash që në fillim. Kur vjen fjalë për agjendën e presidencës, çështjen e përshpejtimit të zgjerimit të Ballkanit Perëndimor e kemi vënë në krye të saj. Dhe kemi disa plane mjaft konkrete. Njëri prej tyre u realizua sot. Ishte një plan e objektiv shumë I qartë I yni për të nisur negociatat e mirëfillta me Shqipërinë. Kështu që mund ta shenjojmë këtë kutizë pjesërisht sepse besoj që në qoftë se gjithë secili bën punën e vet në mënyrë të drejtë dhe në mënyrën e duhur, atëherë, përpara fundit të vitit, një tjetër grup kapitujsh duhet të mund të hapet me Shqipërinë, që është gjashta dhe që ka të bëjë me marrëdhëniet me jashtë dhe që është e qartë, që praktikisht, pragmatikisht, po ta shohësh të çështja Shqipëria është gati. Ndaj shpresoj që të gjitha detyrat burokratike të shtëpisë do të bëhen këtu në Bruksel dhe pastaj do të mund të ulemi për një tjetër konferencë ndërqeveritare përpara mbylljes së mandatit të kësaj presidence. Kemi një objektiv mjaft të qartë edhe kur vjen fjala për Serbinë. Është e qartë se Serbia është e aftë dhe e gatshme të çelë grup kapitujt e tjerë që ka të bëj me rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Po të stoni në Beograd, po të thosh Beograd 2 herë brenda një muaji, mund të shohësh se çfarë nënkupton zhvillimi dhe rritja. Pra, ata burokrat këtu, të cilët janë të shqetësuar nëse Serbia është gati për çelur kapitujt, do t'i këshilloja të ustojnë 2 herë brenda 2 javësh në Beograd dhe të shohin sa gati janë. Kështu që me këtë objektiv të qartë shpresoj që ato vende anëtare që janë më kritike ndaj Serbisë të mos ngren pengesa, që të çelëm një tjetër konferencë ndërqeveritare me Serbinë dhe do të ishte më e preferueshme që të çelej grupi I kapitujve për rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Nëse kjo nuk do të ishte e mundur, së paku të kemi një konferencë ndërqeveritare politike për të dëshmuar angazhimin nga të dyja palët për procesin e integrimit të Serbisë. Kur vjen fjala për Malin e Zi, është vendi që ka numrin më të madh të kapitujve të çelur, janë gati për të mbyllur 4 apo 5 prej tyre. Kemi një objektiv të qartë këtu që gjatë mandatit ton të zhvillojmë një konferencë tjetër ndërqeveritare me Malin e Zi në mënyrë që ata të mbyllin ata kapituj ku kanë plotësuar të gjitha piketat apo standardet përfundimtare. Jemi sigurisht të gatshëm të mbështesim kandidatët e tjerë, Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut, po kështu. Mendoj që situata ideale do të ishte zhvillimi I konferencave ndërqeveritare me të dy ato. Por nuk varet vetëm prej nesh, nuk varet vetëm nga presidenca, nuk varet vetëm nga komisioneri, varet nga konsensusi I të 24-tve. Dhe këtu vjen ai problemi që përmendaj, që edhe pse mund të dëgjoni deklarata pro zgjerimit nga shumica e shteteve anëtare publikisht, më besoni që kur ulemi bashk, disa prej tyre ngrën kritika, ngrën pengesa e kështu me radhë në vend që të mbështesin procesin. Këto janë planet tona të qarta për 2 muajt e gjysmë të mbetur të presidencës sonë.
Thank you. Next question. Faleminderit, pyetja tjetër. Sawatch, please. Faleminderit për fjalën. Unë vi nga Agjencia e Lajmeve, të doja t'ju falenderoja për përgjigjet, por dua t'ju pyes, ç'lloj vështirësish prisni zoti Sjarto gjatë procesit dhe si duhet të ndryshojë politika e zgjerimit të BE-s? Zoti Varhelyi, komisioner Varhelyi, ju përmendet që në prill Bashkimi Evropian krijoi një instrument 6 miliard euro për të përshpejtuar integrimin Ballkanit Perëndimor. Si ka ecur ky instrument? A ka rezultate të dukshme? Dhe për kryeministrin, si e kanë marrë këtë nismë vendet pjesëmarrëse? Faleminderit. Me lejen tuaj atëherë, dhe natyrisht edhe me inkurajimin tuaj. Nuk kemi qenë, në fakt ne jemi bërë antar të BE-s jo shumë kohë më parë, kësaj nuk i harrojmë kompleksitetin dhe nivelin e sfidave, të themi. Nuk i harrojmë pra ato. Na kujtohen në mënyrë shumë të gjallë, kur vjen fjala për procesin që ishte shumë i gjatë, shumë i ndërlikuar e shumë kompleks dhe e dim që përvoja ka rëndësi këtu. Kësaj jemi të sigurt për faktin që ky do të jetë një proces kërkues për Shqipërinë. Në maksimumi që mund të bëjmë është të ndajmë përvojën tonë, ashtu siç kemi bërë në Moldavinë, siç kemi rënë dakord me Bosnjë-Hercegovinën dhe tashmë edhe me Shqipërinë për procesin e trajnimit nga akademia jonë për administratën publike. 50 prej tyre do të marrin pjesë në Shqipëri për të marrë njohuritë, ekspertizën dhe përvojën e nevojshme për mënyrën se si të ecet përpara me procedurat e anëtarësimit. Ne do të jemi këtu të pranishëm edhe për te i presidencës krah Shqipërisë për t'i ndihmuar për gjatë gjithë procesit. Sa i takon planit të rritjes. Plani i rritjes u miratua këtë vit dhe funksionon në dy mënyra. Së pari, ofron investime shtesë në të gjitha fushat ku na duhen investime të konsiderueshme për të zbatuar të gjitha reformat e nevojshme për të bërë antar të Bashkimit Evropian. Janë 6 miliard euro fonde që janë caktuar për këtë plan. Por që të funksionojë, na duhet që nga vendet kandidate të marrim, që do të thotë na duhet të kemi një agjendë reformash për secilin prej tyre, e cila ofron një skicë të asaj çfarë ata do të bëjnë deri në fund të kësaj periudhe financiare, në thelb deri në fund të 2027-s. Ky është një program i cili do të realizoj të njëjtin efekt, rezultat se një program me një cikël normal, por gjysma e një kuadri shumë vjetor financiar. Flasim për 3 vjet e gjysmë. Periodoja agjenda reformave do të jetë kyçe. Kjo është ajo për cilën kemi rënë dakord deri më tani me partnerët tanë. Mungon vetëm Bosnjë-Hercegovina. Këto agjenda reformash janë miratuar nga Këshilli japën e kaluar, kështu që në thelb parashikojmë që pagesat e para të lëvrohen brenda këtij muaji. Ky është plani. Kjo nën kupton edhe që koha në fakt po ecën që vendet të vazhdojmë reformat në mënyrë që ne të levrojmë edhe pagesat e mëtejshme. Në fund të këtij kuadri shumë vjeçar financiar, ky plan që mobilizon një vlerë sa 1/3 e PBB-s së të gjithë rajonit, do të sigurojë apo ne do të kemi një intensitet ndihme që përkon me atë të kuadrit të kohezionit për shtetet anëtare, që do thotë 90% të ndihmës që marrin ata për fillim do ta marrë edhe Ballkani Perëndimor. Kjo nuk kupton që pas kësaj nuk do të ketë asnjë justifikim.
të qenit gati për të bërë antar të Bashkimit Evropian. Jo vetëm jemi në drejtimin e duhur, por kemi bërë një hap të madh përpara dhe shpresoj që të vazhdojmë. Me planin e rritjes do të përshpejtojmë të gjitha ato reforma që janë të nevojshme për të bërë antar. Thank you so much and Faleminderit shumë. Më lini t'ju them when se I entered these corridors kur hyra a decade ago, në këtë korridore një dekadë më parë, my hairs were much more complex in their color. ju betohem, flokët e mi kishin shumë më tepër 10 ngjyra. years, it has been a long way. 10 vjet kanë qenë një rrugë e gjatë. Dhe kur mendoj që gjatë këtyre 10 viteve Shqipëria ka dyfishuar PBB-n e saj, thuajse ka trefishuar pagën e vet minimale, ka dyfishuar pagën mesatare në sektorin publik, ka ulur borxhin nën 60%, ka rritur investimet e huaja direkte, është shndruar në destinacionin më në mod e më intensiv të turizmit në Evropë, që ka patur rritjen më të madhe të udhëtimit në aeroporte, duke kaluar nga një shifër e ulur prej 1 milion turistësh në vit, më shumë përqendruar te shqiptarët nga vendet përreth, në më shumë se sa 10 milion tani më. Dhe kur shoh që në procesin e integrimit kemi ndryshuar kaq shumë gjëra së bashku me komisionerin Varhelyi dhe komisionin von der Leyen, sepse hym në një dinamik të re dialogu e mirëkuptimi me njëri tjetrin, që nuk mund të jetë o gjithçka, o asgjë o gjithçka në fund, por duhet jetë diçka midis kësaj, dhe siç e thash edhe Putini na ndihmoi. Jemi tashmë kemi shumë gjëra të reja, të cilat nuk ishin kështu për vendet e tjera kur u përpoqën të bëshin antar të Bashkimit Evropian. Plani i rirritjes është pjesë e kësaj. Nuk është vetëm instrument financiar, sepse gazetarët kudo edhe në Shqipëri shohin vetëm pjesën financiare, por ka të bëj edhe me integrimin në tregun e përbashkët evropian. Vetëm pagesat, vetëm për të qenit pjesë në fund të këtij viti dhe duke nisur nga fillimi i vitit tjetër, që të jemi pjesë e hapësirës përbashkët pagesave për të gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë jashtë, nënkuptojnë 10 miliona euro kursyeera nga transfertat monetare. Dhe ky është vetëm një nga shumë gjërat që mund të merren parasysh apo llogaritan. Dhe në fakt, mënyra se si e kemi pritur ne, me shumë inkurajim, sepse 5 vjet më parë këto gjëra dukeshin të pamundura, ndërsa sot janë realitet. Ashtu siç e përmendi komisioneri Varhelyi, 3 herë njëra pas tjetrës u poshtruam, ishim gati, komisioni tha që ishim gati, dhe pastaj dinamikat, siç e përmendi Peteri, brenda dyrëve, pas dyrëve të mbyllura, ishin të tilla që 3 herë ne u poshtruam, por ajo çfarë të vret të bën më të fortë, dhe ka thënë një filozof gjerman. Kështu që ne kemi dalë më të fortë nga kjo dhe ja ku jemi sot këtu. E dim që rruga përpara është e gjatë, nuk kemi iluzione, dhe e dim që zakonet e vjetra nuk ikin kollaj, kështu që gjërat, rruga mund të shndrohet sërish në rrugë me pengesa, por për ne nuk ka rrugë tjetër, nuk ka vend tjetër, nuk ka të ardhme tjetër. Dhe diçka që të gjithë duhet ta kuptojnë. Kur shqiptarët bien në dashuri, nuk i ndal dot kush.
Thank you. We have one more Faleminderit, question kemi online. edhe një I see a pyetje hand tjetër please. në internet, If you shoh hear us, një the dorë floor të is ngritur, yours. në qoftë se më dëgjoni, fjala është për ju. Yes, do you hear me? Po, më dëgjoni? Yes, we hear you loud Po, and clear. ju But you dëgjojmë, don't see me. We don't por see you. nuk më shihni. Well, but because the host has stopped my video, I don't know Po, why. sepse Okay, I mbylla started. pak videon. So, Po, I have, nis. first, good morning. and Së pari mirëmëngjesi I have dhe three urime. questions. Kam 3 Every pyetje. question is to Çdo one of the pyetje speakers. për First secilin question prej to folësve. the Pyetja e commissioner parë Varhej. për komisionerin Varheji. Komisioner, Today the sot EU, in fact, separated the BE-ja në fakt ndau shkëputi Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut. A ka ndonjë shans që këto vende të ribëhen bashkë dhe çfarë duhet ndodhë për këtë? Dhe e dyta, për ministrin Sjarto. Ministër, çfarë synon të bëjë Hungaria për ta ribashkuar Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut? Dhe pyetja e tretë për kryeministrin Rama. Shkëlqësia juaj. Ju e keni sulmuar Bullgarinë më shumë se një herë për politikën e saj kundrejt Republikës Maqedonisë Veriut. Pasi dy vendet u shkëputën nga njëri tjetri, tashmë, a mendoni sërish që kishit të drejtë për ato sulme? Thank you very much. Faleminderit shumë. Duket se kjo është e vetmja pyetje për të cilën jeni interesuar, edhe pse nuk ka të bëjë me konferencën ndërqeveritare të Shqipërisë sot. Megjithatë jam i lumtur që përgjigjem. Më lini t'ju korrigjoj në përgjigje, sepse në qoftë se të dyja vendet ishin bashkë në një farë mënyre, por jo ligjërisht kur, politikisht ndoshta, duke nisur të dyja vendet e kanë nisur konferencën e parë ndërqeveritare në mënyra dhe në sfera mjaft të ndryshme në 2022. Nuk është e re që Shqipëria po ecën rrugtimin e vet, sepse është proces i bazuar në merit dhe kjo vlen edhe për Maqedoninë e Veriut. Bashkimi i vendeve kandidate me njëri tjetrin do të thoshte që ne të komprometojmë apo të lejojmë që të komprometohen parimet e meritës. Dhe ky është një nga gur themelet e kritereve të Kopenhagës. Dua të theksoj se Shqipëria e ka merituar të nisë bisedimet thelbësore që shprej një kohë të gjatë, dhe unë besoj që edhe Maqedonia e Veriut do të meritonte po kështu të niste bisedimet e mirëfillta thelbësore. Ne e dim se cilat janë pengesat dhe ajo çfarë mund t'ju premtoj si presidencë hungareze dhe si një vend pro zgjerimit është se do të vazhdojmë të mbështesim të dyja vendet që ato të mund ta kalojnë procesin e antarësimit sa më shpejt të jetë e mundur. My friend, you are aware of the neighborhood and you may know that Albania has been me këtë rajon fqinjësie dhe e dini që Shqipëria është bërë bashkë me të tjerë me detyrim shumë herë. With the Ottomans. Na bën bashkë me Osmanët, pastaj me Italianët, na bën pastaj me Jugoslavët, pastaj na detyruan të bëshim qift me Stalinin në ish bashkimin sovjetik, pastaj me Mao Tse-dunin në Kinë, pra në të gjitha këto qiftime, kuptuam se nuk duam që të bëshim qift me detyrim, por donim të gjenim lumturin ton në të vetmin qift që është Shqipëria dhe Bashkimi Evropian. Dhe pastaj çfarë ndodhi? Të rruguçej dhe krejt befa se gjetëm veten ton
bashkuar me Maqedoninë. Më lini të them që nuk ishte kaq keq sepse mundëm të ndanim situatat tona të zymta me njëri tjetrin, dukeshim pak si Vladimiri dhe Estragoni në pritje të Godos. Dhe aso kohë, Brukseli dukej fiks një imitim i Samuel Becketit, por nuk mendoj se kjo ishte diçka që ju apo ne duhet ta shihnim apo duhet ta shohim si një histori të pafundme. Më duhet të them që ndihemi vërtet të trishtë e them me sinqeritet këtë gjë që vëllezërit tanë të Maqedonisë Veriut ende nuk kanë qenë në gjendje të hyjnë në këtë fazë të procesit, ndërkohë që kanë qenë mes të parëve në mos të parët fare që kanë nisur procesin. Ndaj, kur flas për poshtërimet tona, 3 herë, njëra pas tjetrës, na u refuzua nisja e bisedimeve të antarësimit, ndihem një farsoj pak në siklet, sepse më duhet mendoj për poshtërimin e Maqedonisë Veriut. Ajo ndryshoj madje dhe emrin që të mund të taniste këtë gjë. Kështu që po, i qëndroj gjithçkaje që kam thënë për miqtë tanë bullgar, sepse historia nuk mund të jetë arsye për të ndalur bisedimet e antarësimit për asnjë vend. Pikpamje të ndryshme se kush ishte nëna e heroit kombëtar dhe me kë bëri dashuri ajo, apo cili ishte identiteti biometrik në atë kohë dhe me kë kishin lidhje kur vendosën të bënin dashuri, janë tema shumë interesante për historianët, por nuk mendoj se janë pjesë e gjithçkaje që na lidh për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Kjo vazhdon të jetë e vlefshme, nuk është sulm kundër miqve tanë bullgar. Thjesht po themi diçka të dukshme. Për ne, për mua, arritja e Bashkimit Evropian është të mësosh ta shohësh rrugën të shkuar me sytë të ardhmes, jo të ardhmen me sytë të shkuar, sepse kjo do të sillte ndërlikime. Së fundin radhë dhe jo nga rëndësia dhe përsëris dhe me qëra fjala, dje në takimin e procesit të Berlinit të gjithë pa përjashtim deklaruan se bilaterizim, pra vendosja në nivele dypalshe e procesit të antarësimit në drejt Bashkimit Evropian është diçka e stëmur, sepse në qoftë se vendos të proces mbi baza dypalshe, vetëm sa i bën dëm një vendi, vetëm sa i bën dëm asaj për cilën themi që është një familje vlerash e parimesh. Procesi i integrimit për ne, si Shqipëri e për ne në rajon, është diçka që është paksa ndryshe nga ajo çfarë ishte për hungarezët. Komunizmi për hungarezët ishte një aksident mizor në rrugën e një kombi që kishte një shtet, që kishte institucione, një botë akademike dhe të gjitha gjërat, jo demokraci, por të gjitha gjërat e tjera për qindra vjet. Për ne ndërkohë është ndryshe. Ne në historinë tonë nuk kemi traditën e institucioneve, nuk kemi në historinë tonë traditën e një shteti që funksionon pavarësisht nga sistemi. Dhe kishim vetëm 50 vjet shtet komunist, krejt i pa dobishëm për integrim në Europë dhe disa vite përpjekjesh për bërjen e një shteti përpara kësaj. Kështu që të na ndalosh të ecim përpara me bisedimet, duke vënë përpara, duke sjell pretendime dypalshe, apo
duke na vënë në shërbim të zgjedhjeve në vendet anëtare të Bashkimit Evropian është të na ndalësh oksigjenin, të na ndalësh dijet që vijnë nga kjo ndërtesë, nga ky kompleks institucionesh, që do të thotë dije se si ndërtojmë institucionet, se si të bëjmë reformat, se si të sigurohemi që vlerat, parimet, standardet të mishërohen në mënyrën se si funksionon shteti. Këtë nuk e mëson dot nga librat. Këtë nuk e gjen dot askund. Afganistani dështoi, Iraku dështoi. Të gjithë të tjerët jashtë këtij kontinenti që kanë kërkuar të gjejnë demokraci e të lullzojnë të ecin, janë të destinuar të dështojnë vetëm për një arsye të thjeshtë, nuk kanë bekimin të jenë në këtë kontinent dhe të kenë Bashkimin Evropian si burim dije, njohurish, si burim i gjithë shkaje që të duhet, jo vetëm për të pasur njohuri teorike, por edhe për të ditur praktikisht, për të bërë vendin gati për të qenë shtet antar, që do të thotë garanci e lirive individuale, e sundimit të ligjit dhe demokracisë funksionale. Të parandelosh Maqedoninë dhe pastaj Maqedoninë e Veriut, shpresoj të mos bëhet Maqedonia e Jugut, që ta bënte këtë, ishte t'i bëje një dëm shumë të madh një kombi, t'i bëje një dëm shumë të madh një populli, t'i bëje një dëm shumë të madh rajonit tonë. Vazhdoj të qëndroj kësaj dhe mund t'i them gjithkujt që kjo nuk është një konfrontim. Është fakt. Unë e dua Aleksandrin e Madh, gjithë e duam Aleksandrin e Madh, por nuk dua t'ja di. Nuk dua të di se ku ka lindur dhe nuk po pretendoj që të marrë pjesën time si shqiptar nga gjenet e tij, sepse kemi dhe shumë shqiptarë që mund të pretendojnë që Napoloni është shqiptar. Mos doni gjë që të ngrëm një problem dypalësh me Francën për këtë, sepse do të kemi pastaj një mosmarrëveshje dypalëshe për Korsikën, dhe kjo nuk do të përfundoj kurrë. Einstein ishte shqiptar, e dini? Çfarë të bëjmë? Ju lutem, duhet të tregojmë serioz. Dhe gjithmonë vjen momenti dhe do ta mbyll këtu, momenti për të bllokuar. Lërini vendet të rriten, lërini vendet të bëjnë punën e tyre, lërini vendet të mësojnë se si të ndërtojnë institucione, lërini vendet të zbatojmë gjithçka është e nevojshme për të patur lirit e individit, sundimin e ligjit dhe demokracinë. Dhe pastaj kur vjen fjala për të bërë antar, ti thua jo se s'më pëlqen emri yt, por së paktën i keni dhënë çdo gjë që të funksionojnë si një shtet antar i BE-s. Dhe pastaj thojeni, nuk më pëlqen emri. Në rregull, shumë e drejtë, por jo kur vendet kanë nevojë për njohuritë, jo kur vendet kanë nevojë për ndihmën, jo kur vendet kanë nevojë për mbështetjen, sepse pastaj do të keni një vend ku 20 vjet më parë kishte një komunitet të padiskutueshëm perëndim pro euroatlantik dhe sot shihni kush është në krye të Maqedonisë Veriut, se nuk dua të kem një telefonat nga kolegu grek që të më thotë se Maqedoni, jo, është e Veriut. Faleminderit. Kjo e përmbyll konferencën tonë të shtypit. Faleminderit shumë që ishit këtu, kryeministër, ministër, komisioner. Faleminderit shumë, shihemi së shpejti. Mirë, kemi qenë drejt për drejt me Luksemburgun të nderuar shikues në këtë konferencë të përbashkët për shtyp, konferencë gjatë që kemi ndjekur drejt për drejt e kryeministrit Rama, së bashku me ministrin e punëve të jashtme dhe të tregtisë së Hungarisë, e cila mban edhe presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Ne do të shkëputemi për pak publicitet, kthehemi pas pak me edicionin e lajmeve të orës 11, që në fakt ora shënon 11:13 minuta, por për shkak të transmetimit intensiv të drejt për drejt do të nis me pak minuta shtyrje. Na ndiqni, kthehemi pas pak.